sot në terren për të pyetur kalimtarë të rastësishëm nëse na kanë bërë subscribe në kanalin tonë zyrtar Telebingo në YouTube. Për të gjithë ata që na kanë subscribe, do të marrin falas një kartë internet me vlerë 1000 lekë të reja. Kjo kartë mund të përdoret për të blerë, rimbushur apo tërhequr fitimin e biletave të blera online. Si e ne e ndiqni Telebingo në YouTube? Jo. Jo. E ndiqni Telebingo në YouTube? E ndjek. E ndjek? Ta shikojmë pak e telefoni, se do të bëj një dhuratë në qoftë se e ndjek. Po ta shikosh. Nuk e ke subscribe. Si a, që Po ta kishte, do e fitonte. E ndiqni Telebingo në YouTube? Po, e ndjek. Mund ta shikojmë pak, lutem? Po. Shumë faleminderit. Këtë kartën mund ta shfrytëzosh, ka një vlerë prej 10.000 lekësh, mund ta shfrytëzosh të blesh bileta online. Tani po e aktivizojmë direkt këtë kartën që ta marrësh shpërblimin menjëherë. E ndiqni Telebingo në YouTube? Jo. Jo. Çdo ditë, çdo minutë e shoh. Po, zonja e ka subscribe, që tani japim kartën dhuratë. Ta gëzosh edhe fiton sa më shumë. E ndiqni Telebingo në YouTube? E ndjek. E ndiqni Telebingo në YouTube? O çuna, e ndiqni Telebingo në YouTube? Jo. Televizor e ndjek. Jo, në YouTube s'e ndjekim, po kështu e ndjekim Arditin. Po mirë, të ndihmoj unë ta bëni subscribe në YouTube, që të merrni pjesë në lojërat e tjera dhe të fitoni aty. E ndiqni Telebingo në YouTube? Që jam e çmendur. Javë për javë, jo e ndjek, po javë për javë, nuk më njeri të marrin telefon. Faleminderit, na bëhet shumë qejfi. Po në YouTube? Jo, në YouTube jo. E shikojmë tani bashkë të ndihmoj unë. Tani me që ju ishit lojtare e rregullt dhe na ndiqnit gjithmonë, unë do telefonoj bankierin nëse mund të bëjmë një përjashtim të vogël. Alo. Bankier, përshëndetje, si je? Përshëndetje. Atëherë, ne jemi tani në terren dhe unë kam një pyetje për ty. Kam një zonjë që është e rregullt prej vitesh e Telebingut, e çmendur. Mund të bëjmë një përjashtim dhe t'i bëjmë dhuratë kartën dhe ta bëjmë në moment subscribe. Është e rregullt. Absolutisht. Ka fituar dhe një herë Telebingo, re. Edhe kam fituar, thotë zonja. Okej, po mund t'ia dhurosh një kartë. Faleminderit. Faleminderit. Lutem, paç fat. Faleminderit shpirt. Ky është vetëm fillimi. Lojra të ndryshme në formë bonusi do të zhvillohen pa asnjë kosto pjesëmarrje në kanalin tonë në YouTube dhe do të fitoni çmime pa fund. Mos hezitoni, gjithçka është falas. Na ndiqni në YouTube për lojën e radhës.